Në konferencën përmbyllëse të samitit të procesit të Berlinit në Tiran, gazetarët janë drejtuar me një pyetje të përbashkët e dramës kancelarit Olaf Scholz dhe presidentes Ursula von der Leyen. Pyetja lidhe me sulmin terrorist të 24 shtatorit, ndodhur në veri të Kosovës, ku pyetën nëse BE do ta sankcionojë Serbinë. Kryeministri Rama u shpreh se do t'i jap kohë kancelarit dhe presidentes për t'u përgjigjur, pasi ai do të jetë në Shqipëri dhe mund të përgjigjet në një moment të dytë. Ndërkohë, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se sulmi 24 shtatorit ishte i tmerrshëm dhe se kjo çështje do të shqyrtohet në vijim. Nga ana tjetër, kancelari Olaf Scholz tha se nuk do ta pranojmë sulmin dhe se për këtë janë shumë të qartë. Ai shtoi se është kërkuar dhe investigim intensiv për ngjarjen.